Dhe i përgëzoj këto fëmijë, cilët me këngët, vallët e krahinës, me vargjet e fishtës e pashkovasës, na transmitojnë shumë e na tregojnë se ne jemi debitorë kashi tyne, se ne kemi shumë që atë mësojmë prej tyre. Nga na tjetër, Dardha është një zonë e cila gjithmonë ka transmitu këto ndjesi, ka qenë në ballë të këtyre organizimeve dhe domosdoshmërisht edhe Petriti, edhe drejtori i shkollës, edhe mësuesit që janë këtu, edhe nxënësit gjithashtu janë për të përgëzuar se kanë gjetë kohën, kanë gjetë mënyrën që të ringjallin gjithë ato pjesë të bukura të traditave tona, të cilat shumë herë ne edhe i harrojmë. Unë jam shumë i kënaqur si tash që jam këtu. Ne do vim prapë dhe ju inkurajoj që aktivitetet tila të jenë sa më shpeshta edhe me mbështetjen tonë kur ju do ta kërkoni. Merreni si fjalë të drejtë për drejtë, megjithëse ne në parlament nuk kemi as qindër sa këto fëmijë, po gjithsesi duke ndet sa më shumë me fëmijë, sa më shumë me popullin e kësaj zone, ne detyrimisht që edhe korrigjohemi, edhe bëhemi njerëz më të drejt, më të arsyeshëm, edhe më të pastër. Ju falenderoj shumë edhe një herë. Fëmijët, të cilët me shumë pastërti transmetuan, sidomos më ngelen mendja edhe vargjet e fishtës dhe të pashkovasës, të recitum mrekullisht nga dy vajza, por edhe këngët e vallit. Jam shumë impresionuar dhe shpresoj që të jem prezent edhe herë tjera në tilla aktivitete. Faleminderit.